Jemi tashmë me trajnerin e Prizrenit, Arnë Rifati. Trajner, sot prova zyrtare e sezonit 3, kundërshtari nuk ishte në nivelin më të lartë, por si e patë skuadën sot, gjithashtu edhe transferimet e reja? Më lejoni së pari që të gjithë komunitetit të basketbolit në Kosovë dhe kudo që na shikojnë, jertë ju uroj një sezon të suksesshëm, një sezon të mirë, kështu që është fakt ato që e potencu që kundërshtari nuk ishte i pa barabort. Them drejten, brenga dhe frika imi ishte të mos kemi ndoshta ndonjë lëndim, pasi që ekipi kundërshtar kishte dispozicion disa lojtarë se ishin mungesë të përgatitjes fizike, gjë që na vështirësoi ndoshta pak edhe punën, por fitoria për neve është e rëndësishme me kondo që je, pasi për këtë edhe kemi hyrë në fushë, ndërsa sa i përket skuadrës sime, mund të them që nështë nuk ka qenë bashkë testi vështirë kjo, po përgjësi jom i knaqë me paracitje një lojtarve të huaj. Trevor Manu edhe është kartë dje, që që sot direkt e kemi futur në ndeshe. Kemi probleme, të them drejten, me palestrën se sa i Suroje, ku stërvitjet jemi duke imbajtur në Suarek, ku shvizoj në përmjet mediumit ju e të falemderojmë kryetarën e komunës Suarekës, direktorën e sportit dhe gjithë ata që janë mirë mbajtës të salës që na kanë mundësuar një gjithë të tjilë. Tani, ta shojmë, presim që së finalistin e dytë, Prishtinën apo Pejen, shpresojmë që të shkojmë ndoshta edhe në finale, pse jo, pasi që klubi im ka qenë edhe vitin e kaluar, por edhe si vjet do të ndjekim majet, sigurisht. Pavarësisht disa probleme në fund sezonit kaluar, keni arritë mjaft mirë me u organizua dhe tjeni skuadër kompetitive edhe këtë sezon. Cilat janë synimet e Prizrenit për këtë sezon? Për çfarë probleme bëhet fjalë? Asesi ne nuk kemi bërë probleme. Jo, pala fjalën për të rreqen e sponsorët edhe ka pas pasiguri nëse do të vazhdojnë gara. Ne klubi basketbolit Prizreni tani është një aset në basketbolin e Kosovës. Sponsorat janë racional, do të thotë janë si vjetë vitinarë që mund të ndrojnë, me rëndësirë struktura dhe menajmenti i klubi që është duke bërë një punë të mirë. Unë kam dhënë shumë aherë që këtë klub të taketë fjale kryesore për shumë vite. Edhe ne, ajo që da ndodhi, në alani një pozit që ishim gjysë finalist, uëm një ndeshe tavolinë, sezonin e përfunduam në vendin e parë, dyja pa u krye kampionati, kemi qenë ekip pretendent dhe jemi kampion moral vitit kaluar, e kështu që jemi organizu, kemi shumë vështërsi, kemi shumë përrepeti, por jom shumë i sigur që ndoshta do të na vy 4-5 javë desa ekipa të komponohet, por do të jemi një are fort sigurisht për skuadra tjera. Faleminderit trajner, suksese. Ju faleminderit. Këto ishin prononcimet të dy trajnerëve nga të dyja taboret në K-Sport 1 për orës 19:00 ju pret klasikja e basketbollit kosovar mes Sigal Prishtinës dhe PES.